Hipokrit, e ke mohu gjithmonë. Hipokrit, ta kallzoj që ty nuk e E ke mohu pra. Po, Më ke mohuar, totalisht, çdo gjë që ke bërë me mua e ke mohuar. Që kom diçka po s'po di, s'është e spjegueshme. Kam mërë diçka mërë po s'po di mi vnu emën. U vëlla s'po di mi vnu emën. Po mos i vër, mor lëre, mor pa emër, po pranoje që është aty. Po e pranova, Qa moj. emri do me i vënë, qa emri do t'i vesh? Qa emri? Ma thuj, qa po emri s'di t'i se vesh? kënej Ç'është kjo, nuk mo, kush do me i vënë emër kësaj A di gjëje? pse Kush do s'muj? do lidhem se kam gjetë një emër ndjenjës time? Po zotit Po ik tani me këto budallishet e tua. Po s'po i vnu emër, më ku s'kom diçka ma thellë. Nuk e lodhur, njeriu më i komplikuar që kam njoft në jetë, po ik. Po s'po di më ku jam, o vëlla s'po di ku jam. Qa ki, moj? Pa shani Allah Ma ke bërë jetën malore, për zotin. Duhet jetë kaq e komplikuar. Qëto, përveç me e kërkon se ki, edhe unë e di që përveç te e kërkon se kam. Pse bom qështu copa copa bime njëri tjetrin, si më të kuptu më vëlla çfarë të ndodh. Pse më hala rri me ty, më vëlla? Pse hala më folet me ty, o vëlla? Mos ke pa ndonjëherë keq nga unë ty. Po pse edhe ti me mu, pra mos i ke pas keq prej meje? Po po dhe vëlla, po po vëlla, he, po vëlla. Prej teje i kam pas. Po që ti pas ke pas qia për meje? Prej teje i kam pas, se Unë je prej te kam pas ky lloj mira njeriu. në rregull, që në rregull. Po pse apet na, që au për lajtëm sot këtë tana zezë. Pse apet po folim? Po sa ka mohu në asnjë moment, mor që Po, pse ndjej, apet po sa ka folim? mohu më në asnjë Po moment. pse apet po folim? Po a ne kanë thënë pse apet po folim? Pse moj, pse çka ka këtu? Se du me qenë njerëzore, mos e po ma po më.